38 vjeçar humbi jetën në një aksident rrugor në mëngjesin e kësaj të shtunë në Kuman të Krujës. Ngjarja e rënë ndodhi rreth orës 5:30 minuta të mëngjesit ku viktima, i cili drejtonte një furgon mallrash, po flas me një makinë BMW në një drejtues 41 vjeçar nga Maqedonia. Si pasojë përplasjes së fortë mbetën të plagosur dhe 4 persona. Pasagjeri që udhëtonte në furgon, por dhe pjesëtar të familjes së maqedonasit, një fëmijë e tij 12 dhe 9 vjeç, si dhe ëma 63 vjeçare. Sipas policisë, të gjithë të plagosurit ndodhen në spitalin e traumës, jashtë rrezikut për jetën, sa vijojnë hetimet për shkaqet që çuan në përplasjen e dy automjeteve. Ekspertët dyshojnë për një manovrim të gabuar të njërit prej drejtuesve.